Kjo është pra, ajo palishmërie, është e gjithë shkelja prodhuesiale që është bën në projektin e kësaj rruge, siç e shihni edhe vet, siç e shihni edhe ju vet, pra kanalet janë të bloku, parcelat janë me ujë, aktualisht edhe pse sot është një ditë shumë e mirë, dhe ne kemi marrë një kontakt me kryetarin e bashkisë, ku nesër duhet qëjmë të gjithë pikat e kontaktit ku duhen. Se këto janë ato palishmërit, që po të kishtë fillu me konsultim publik, po të ishte pa gjenje faktike në teren, dhe po të ishte pa se si është realiteti, nuk do të ishte i tillë projekte, po do të ishte bo të mamë si mas standardeve. Dhe tani, kërkohat mas nën mush, duhet në nërhym në të shi, si përfajsus të komunitetit, bashkë me bashkin, do të përcaktojmë se ku duon bokset për nënkalimin dhe për rrugët dytësore. Banesat, as vlera për pronat, as se si do zhvillohen mi fjalë, këto banor ku do zhvendosen, pra nuk kemi asnjë lloj informacioni. Sepse ata i bëjnë me dashje këto punë, se këto është administrata, këto janë specialistët, këto janë gjitha, këto janë gjerë një mi pa thona mrapa, mbrapsh, që mos të realizohet asnjë gjë. Ne i drejtona dash njësisë, dash bashkisë, dash prefektit, dash kryeministrisë, ministrave të tjerë, kryeministrisë, edhe presidentit. Po që presidenti e ti? A mendon ti si ke familja, o baron, o baba kombit, që ky popull ka nevoj, ka nevoj për ato pronë e vetë që ma si cënohet, që i tjetë rrugë dytësore. Ne pa rrugë dytësore kemi vdek. Ne kemi maru. Mirë që rrugën do të bësh me zërë. Lekës për në jetë. Dyrët në imbëllë në gjithë institucionat. Një shtetë me kryeministër, me 5-6 ministra, me zëvendës ministra, me drejtora, me drejtori topografie, me the tash, nuk e di se ku do të bëhet bandi. Ka 9 muaj të shi dele për të poplën, gjoja për të vësiku. Atëhere, nuk është i qeveria korruptume, një qeveria zhytën në lumin e vetë.